Do të flas tani, do të zhvillojmë një bisedë në studio me ish sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike, zotin Arben Ristani. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në studio. Mirëmbrëma, kënaqësi. Do të flasim pikërisht për reformën zgjedhore, sepse është temë ditës, ajo dhe reforma në drejtësi, por jemi vetëm 5 ditë larg nëse do të arrihet përmbyllet brenda 31 majit. Të gjitha palët kanë premtuar që do ta përmbyllin reformën brenda 31 majit. A garanton kjo reformë zgjedhje të lira dhe të ndershme për opozitën në këndvështrimin tuaj? Po t'ju referohemi problemeve që ka shoqëria shqiptare dhe procesi zgjedhor në themel të sistemit demokratik, unë mund thosha me plot gojen që Shqipëria nuk ka vujt kur nga mungesa e ligjit apo nga ligji i keq. Kjo dhe për faktin që legislacioni jon modern i viteve të demokracisë është kryesisht i huazuar nga ato vende ku është kolauduar ky legislacion me vite, mos them me shekuj. Kështu që nuk është se ne kemi vuajtur nga mungesa e ligjit apo nga ligji i keq. Në këtë kuptim unë mund të them që ligji zgjedhor që ne kemi apo dhe referenca kushtetuese që ka të bëjë me zgjedhjet janë të mira, janë ligje normale demokratike, të cilat i prish vullneti politik, dhe është pikërisht vullneti politik i cili është evidentuar në të gjitha mungesa e vullnetit politik, e cila është evidentuar në të gjitha raportet e OSBE-s dhe të ODIR-it, në të gjitha zgjedhjet që ne kemi zhvilluar. Patëm një kulm në 2009-ën kur OSBE ODIR-i u shpreh se Shqipëria realizoi pjesën më të madhe të obligimeve apo standardeve të OSBE-s dhe të ODIR-it, dhe më pas u rikthyem në të njëjtën lojë që kemi bërë prej vitesh, ku defekti nuk është ligji, por është vullneti i palëve. Dhe mund t'ju them që vullneti politik për ta shprehur në gjuhë popullore është si puna e ujit që rrjedh, të cilin sado që ta bllokosh me të gjitha mënyrat në mos rrjedh do pikoj përsëri, është shumë e vështirë pra që ta ndërpresësh totalisht, por të paktën duhet të kufizuar pra që të pikoj dhe të mos rrjedhi me shumicë. Pra ju po thoni që reforma zgjedhore e re nuk do të garantojë zgjedhje të lira. Reforma zgjedhore të paktën jo ajo që është rënë dakord deri më tani, por do dash akoma më shumë ndryshime në mënyrë që të jetë vërtet një reformë dhe në mënyrë që pikërisht të konturoj apo të kufizoj këtë vullnet të mbrapsht politik i cili të mos shkoj si ujë, po të filloj të rrjedhi, pra të kufizohet, të konturohet. Cilat do të ishin këto elemente reformës zgjedhore që do të arrinin të frenonin? Për mua ka një problem që reforma zgjedhore nuk qëndron e vetme. Reforma zgjedhore së pari, kur flasim për zgjedhjet si themeli demokracisë, duhet kemi parasysh që zgjedhjet lira dhe të ndershme, ne nuk mund të kemi në rasi nuk kemi një sistem drejtësie të pavarur profesional dhe sa më pak të korruptuar, sepse shpreja të pa korruptuar nuk është idealizëm, nuk ekziston. Po sa më pak të është utopi, mirë thatë, po sa më pak të korruptuar. Pra, pa patur një sistem drejtësie, ne rrahim ujë në avan kot, sepse nuk do të kemi dot zgjedhjet lira dhe të ndershme. Dhe po su shoqërua, sepse ata që vjedhin apo blejnë votën, në fund fundit i dënon drejtësia. Garanti është sistemi drejtësisë. Dhe këti vendi së pari i mungon sistemi drejtësisë. Dhe në këtë kushte i mungon dhe një nga shtyllat e demokracisë, sepse ju keni parasysh që sistemi demokratik qëndron për shkak të kontrollit dhe balancës midis pushteteve, dhe në momentin kur njëri nga pushtetet mungon, pra mungon kontrolli, sepse mungon gjykata kushtetuese, dhe është shumë i cënuar sistemi sepse mungon gjykata e lartë. Dhe në këto kushte, unë besoj që reforma zgjedhore duhet të ecë paralel dhe me përfundimin e reformës drejtësi dhe me pasjen e këtyre mekanizmave që mungojnë, siç është gjykata kushtetuese dhe gjykata e lartë. Përveç kësaj, unë besoj që një nga faktorët që
ndikon dhe tek procesi zgjedhor në tërësi, është edhe demokratizimi i brendshëm i partive tona politike. Në rast se ato janë partitë politike janë shtrati ku demokracia formzohet dhe është para dhoma e qeverisjes së nesme, pra sa më demokratike partitë politike, sidomos në këtë rast edhe partitë që synojnë pushtetin, aq më demokratik. Pra sa më të hapura. Ju jeni për listat hapura, zotë Ristan? Unë jam së pari njërë duhet të qartësoj që nuk ka sistem të keqë. Çështja është që çfarë duam ne të realizojmë nëpërmjet sistemit, sepse të gjitha sistemet janë demokratike, qoftë majoritari, qoftë proporcionali, qoftë proporcionali kombëtar, rajonal me listë mbyllur apo me listë hapur, qoftë majoritari, qoftë i përzieri majoritar me proporcional, janë të gjitha sistemet demokratike. Por nuk do të ishte më mirë që fituesin të mos e përcaktonte kryetari, por ta përcaktonte vota? Po, sigurisht, çfarë duam të synojmë neve? Duke qenë se ne kemi këtë problem që kemi dhe me çalimin e demokracisë së brendshme të partive, do të ishte e mira që sistemi të ishte i atill që të kufizonte sa do pak dhe vullnetin e pavarur, le të themi, të kryetarëve të partive politike. Pra, do të ishte sistemi duhet të shkonte për mua bashkërisht me demokratizimin e partive. Për shembull, ka pasur deklarime të zotit Bashat, kryetarit Partisë Demokratike, për futjen e një sistemi të primareve brenda Partisë Demokratike, ku gara të ishte që brenda partisë, pastaj për të vajtur tek listat zgjedhore. Dhe në rast se do të kishte një sistem të tillë dhe do të ketë një sistem të tillë të brendshëm demokratik brenda partive shoqëruar, kjo pastaj dhe me sisteme të tilla siç janë listat të hapura ku shtohet mundësia e ndikimit të zgjedhësve ndaj të zgjedhurve, unë besoj që sistemi do të ishte më i mirë dhe do ishin pikërisht këto bariera që i vendosen këtij uji që rrjedh dhe që është vullneti i munguar i liderëve tan dhe i politikës sonë, e cila ka bërë që të jenë të cënuara në mënyrë të vazhdueshme zgjedhjet. Duket se PS dhe PD janë dakord në këtë pikë për hapjen e listave, por edhe për ndryshimin e sistemit. Si ju duket sistemi danes që është propozuar? Po të ishin dakord, unë do të ndiqja me shumë dëshirë debatin rreth ndryshimit të sistemit, po në fakt nuk shoh që janë dakord për të mos ndryshuar. Të mos ndryshuar, dakord. Nuk e kuptuar. Okej, shpresoj që të ta bëjnë një të ardhme, po sistemet tila, si që është dhe aji danes, po unë besoj që sistemi danes për ne është goxha më i komplikuar, sepse ki parasy që ligjet tila ju shkojnë dhe vëndeve që e kanë atë loj niveli të zhvillimit të shtetit, demokracisë, kulturës, të zakoneve. Do me ne du të kemi një sistemi cili dhe në shkonë, në përshtatet. Për shembull, sistemin me listë hapur e kanë grekrit apo është përdorë dhe në vëndet tjera, votohet në rastet tila me zarfë, pra elemente sigurisë si ka zarfi, jo thjesht fleta e votimit, janë sisteme që thash janë të kolauduara, por ne që synojmë të konturojmë dhe të kufizojmë vullnetin politik dhe arbitraritetin e kryetarëve të partive, do të ishin të mira masat tilla si sistemet hapura, gare brendshme brenda partive, kontroll mbi to, të cilat përbëjnë vërtet reformime të mënyrës se si ne i zhvillojmë zgjedhjet. Cili do të ishte sistemi më i mirë sipas jush, që i përshtatet cilësive të Shqipërisë? Unë nuk e ndaj dot se cili është më i miri, e mira do të ishte që të kishim një debat për këtë çështje, që të dëgjonim mendime të ndryshme, sepse ju thash unë i qëndroj des që sistemet janë të gjitha të mira, por për kushtet tona ndoshta një sistem i cili hapi më shumë, i jepte më shumë diskrecion popullit, pra votusit, ku dhe sistemi majoritar është shumë i mirë. Edhe ai që kishim më shumë i mirë, majoritari përzier me proporcional. Lider më të dobët, institucione më të forta dhe fuqitë më të madhe të votës. Sigurisht, pra çdo gjë që çon rrit maksimalizon fuqinë e votës dhe aftësinë e votusit, e zgjedhësit për të qenë
për të pasur hapësirë në zgjedhjen e tij, për mua është shton demokracinë në vend. Ka pasur një këmbgulje, më saktë një mosdakordësi për sa i përket depolitizimit të administratës zgjedhore. Pse nuk arrin palët të bien dakord në këtë pikë? Pse duket sikur opozita është kundër? Është pikrisht kjo që kemi vënë në rendër vite dhe ne kemi patur dhe kemi akoma një sistem i cili bazohet nën kontrollin e palëve ndaj njëra tjetrës. Pra, ne kemi një sistem të atil ku palët kontrollojnë njëra tjetrën dhe kjo ka shërbyer deri në farë mase si garanci e mbërvajtjes së sistemit. Por ndërkohë që edhe kjo është prishur dhe ky kontroll i ndërsjellë midis palëve sepse është futur blerja, është rritur shumë militantizmi, është rritur shumë niveli, domethënë mundësia e militantëve të partive të cilët nuk pyesin më as për ligjin, por vetëm për urdhrin partiak dhe mund të dëmtojnë procesin. Ka një zhvillim që po shkohet drejt një dhe do të ishte për mua një zhvillim i mirë, drejt një depolitizimi të administratës me në punës civil të cilët përveç dënimit penal në rastin e shkeljeve ligjore në administrimin e procesit zgjedhor, sigurisht do të rrezikonin dhe karrierën e tyre në shërbimin civil. Por besoj që edhe kjo është një kulturë e cila mund të futet avash-avash. Ndërkohë, për shembull, Partia Demokratike ka një propozim që ai që drejton procesin në qendrën e votimit jetë në punës civil, ndërsa pjesa tjetër të jetë përsëri me punonjës të partive. Me, si thua, njerëz të zgjedhur nga partitë politike. Dhe sigurisht që do të shkohet në një tarmë shumë të afër drejt depolitizimit të administratës. Ndërkohë ka një ecuri shumë interesante dhe në bisedimet në tavolinën e reformës zgjedhore dhe për formatin që do të marrë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, duke qenë se aty janë tre funksione bazë të Komisionit Qendror i Zgjedhjeve, që është funksioni ligjor, pra është nxjerrja e akteve nën ligjore dhe që këtë mund ta bëj një trup më vete, pra thjesht nxjerrjen e akteve nën ligjore, është administrimi, pra është punonjësit specialist teknik që merren vetëm me administrimin, është dhe apelimi, pra shqyrtimi i ankesave. Dhe në momentin që jemi të treja këto veprime, KGZ-ja e nxjerr vetë aktet nën ligjore, është ajo që administron procesin, është ajo që shqyrton edhe procesin ankimor. Të treja këto dhe mund të ndahen, pra të jenë trupa më vete që bëjnë thjesht menaxhimin e zgjedhjeve, pra që merren me kutitë e votimit, me bojën e bëjnë më të thjesht procesin. E bëjnë më të thjesht procesin dhe e ndajnë për të mos u përqendruar e gjitha në një trup që të ndihet nën presionin e madh politik. Do doja të ndalesha pak në një pikë në të cilën ka këmbgulur shumë Partia Demokratike për sa i përket sponsorizimit të partive politike. Ka dashur që të ishte taksative ato të financoheshin nga buxheti i shtetit, por në fakt duket se është tërhequr për këtë pikë. Nuk është tërhequr, madje unë besoj që ka një konvergim të qëndrimeve të palëve, jo po shkojnë drejt një konvergimi. Pra aktualisht ne jemi me financim publik dhe privat të partive politike apo të fushatave zgjedhore, ku mundësia e financimit privat është gati 10 fish e asaj që merret nga publiku. Ka një propozim të Partisë Demokratike që të jetë në raportin 1:2, do me thënë një publik maksimumi 2 privat. Ka një qëndrim diçka më refraktar nga pozita, por po konvergojnë dhe unë besoj që do të rritet ndjeshëm financimi publik dhe do të ullet ndjeshëm financimi privat. Dhe kjo përsëri është një halk e ndërmjetme drejt noshta një nesër një financimi totalisht të publik, sepse tek e fundit partit politike janë asete publike. Të shohim se do të bien dakord palët. Gjithsesi unë kam dhe një pyetje të fundit, ka shumë zëra që thonë që është e kot hysh në zgjedhje me një majorancë e cila i ka kapur të gjitha që nga drejtësia drejt tek media. Ju si mendoni? Unë besoj që publiku ka perceptuar tashmë
në mënyrë të plot dhe të sigur që kemi të bëjmë me një, vërtet me një mazhërancë e cila i ka kapur të gjitha dhe që po cënon në mënyrë të dukshme dhe të ndjeshme demokracinë në vënd. Dhe sigurisht që një mazhërancë e tillë me një eksperiencë, sepse të gjykojmë të sotmen dhe të shohim dhe pak të djeshmen, dhe një mazhërancë që ka ardhur në pushtet bazuar mbi krimin, pra mbi deputet të cilët koha i ka treguar që kanë qenë të dënuar për vrasje, për vjedhje, për prostitucion, për trafik narkotikësh apo qenies njerëzore. Pasi kemi parë një mazhërancë e cila është prezantuar në pushtetin lokal me kryetar bashkisë të të njëjtës kategori, sigurisht që ekziston me të drejtë meraku apo problematika që përsërit gjëra të tilla dhe fenomene të tilla do të përsëriten dhe që zgjedhjet janë gjithmonë të rrezikuara. Por unë besoj që garancia në këtë rast nuk është thjesht lufta e opozitës apo paknajësia publike, por ne duhet të punojmë fort për të pasur institucione, sepse institucionet janë ato që do të garantonin proceset rregullta dhe një demokraci që zhvillohet. Unë mendoj që në rastin ne do të shkojmë në zgjedhje përsëri pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë, me policinë që po merr dhe kompetenca që nuk i takojnë antikushtetuese, siç po zhvillohen debatet në mënyrë të përditshme, sigurisht që zgjedhjet janë të rrezikuara. Zotë Ristani, unë ju falenderoj që ishit sonte me ne. Faleminderit për mundësinë që më jepni.